Shtëpiamuze e Ismail Kadares është kthyer tashmë jo vetëm në një atraksion turistik, por edhe në vendin ku artistët dhe shkrimtarët zhvillojnë aktivitete. Në javën kulturore, kushtuar Martin Samajt, studiues, dashamirës dhe lexues, organizuan një mbrëmje diskutimi mbi rëndësinë e veprave të tij. Po mbi të gjitha Martinin duhet ta studiojmë në disa pikpamje, qoftë nga antropologjia kulturore, qoftë nga letërsia, qoftë nga literatura si literaturë. Berisha kërkoi prej të rinjve t'i kushtojnë më shumë vëmendje veprave të Samaj. Ai duhet risjell, duhet mësua, duhet futen në kurrikulume shkollore, por jo në mënyrë mekanike natyrisht. Për Martinin sot në Shqipni gjithë flasin dhe sillen sikurse nuk dinë gjë për ta. Noshta janë momentet e fundit që Martini, por jo vetëm, të sillen letërsinë shqipe në vendin ku ata e meritojnë. Megjithse Samaj u kujtua dhe për përmasën e vet letrare e njerëzore, fokusi diskutimeve u bë mision për të hedhur më shumë dritë tek puna e tij si gjuhëtare albanolog, si dhe nevoja për të sjellë në shqip korpusin e studimeve të tij gjuhësore.